أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Falendërim dhe lavdërim e qofshin për Allahu Zotin e botrave, vetëm atë falendrojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë, ndërsa salavat dhe selam e qofshin mbi pejgamberin tonë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që e pasojnë ata deri në ditën e gjykimit. Sot inshallah do të flasim rreth një prej thelbeve të adhurimeve dhe ajo është duaja. Allahu subhanahu wa taala në të regue në shumë ajete që lutëm në muën do t'i përgjigjëm. Dhe pasi që doaja është thelbi adhurimit, andaj ja vlenë që të flitit rrëtësojnë, sepse nëse i lutëm Allahu subhanahu wa taala, Allahu subhanahu wa taala ka më në përgjigjë. Mirë po ne do t'i cekim në disa regula që nëse nuk i përmbahem këtë regula, atëherë doaja jo nuk pranohet. Allahu subhanahu wa taala hidhërohet nëse dikush nuk i lutët atina. Për arsye se Allahu subhanahu wa taala ka dashur që mos e pas pengesë mes teje dhe robit tina, mes robit dhe vestina, po në ti lutemi direkt Allahu subhanahu wa taala dhe ai do t'ju përgjigjet. Siç ka thënë Allahu subhanahu wa taala, "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum." Dhe tha ka thënë Zoti juaj, "Lutni mua se un do t'ju përgjigjem." Pra ky ajet tregon se ne do t'i lutem Allahu subhanahu wa taala në mënyrë direkte. Mos shkojmë me ndërmjetësime siç veprojnë shumë prej grupacioneve apo shumë prej mushrikinëve, të cilët kanë ndërmjetësues mes tyre edhe Zotit krijuesit gjithësisë. Edhe thonë na po adhurojmë këta dhe po lutim këtyre në mënyrë që të na afrojnë tek Zoti i gjithësisë. Dhe kjo është domethënë gabim, mirë po Allahu subhanahu teala na ka është ju ka drejtuar gjithë njerëzimit. Lutni mua dhe unë do t'ju përgjigjem. Gjithashtu edhe pejgamberi sallallahu alejhi vesellem ka treguar se doaja është ibadet. E dua huwal ibade. Pra, doaja është ibadet. Pasi që doaja është ibadet, pra është thelbi i ibadetit, sepse nëse njeriu i lutet dikujt, atëherë kjo është domethënë adhurim. Ne do të cekim disa rregulla të duas inshallah në vijim dhe do të cekim edhe gjithashtu disa gjona që kanë të bëjnë me doan. Spari, prej gjërave të para që duhet me pas kujdes, do më thonë gjatë doas tone, e para është që njeri ju më qenë besimtar, me qenë muahid, njeri që nuk i bën shok Allah subhanahu wa taala, pra nëse donë që ti përgjigjet Allah subhanahu wa taala doas tina. Se, Allah subhanahu wa taala ka thënë, wa idha se eleke ibadi anni fe inni qarib, dhe kur të pyesin robrit e mi për mua, thuj se unë jam afër. U gjibu da'vat e da'i dhe da'an, i përgjigjem lutjes së thirësit, atëherë kërë më lutet mua, feljes të gjibu, wal ju minu bi, lallehum, jurshidun. Në të kërkojnë që në të përgjigjem do asë tëne, do më thonë në të më lutën mua, edhe në të besojnë. Pra kjo të regon që njeri ju do të beqenë besimtar nëse donë që ti lutët Allah subhanahu wa taala, sepse nuk i pranohet doaja nëse nuk është prej besimtarëve, për vetëm nëse i bëhet pa drejtësi, siç ka ardhur siç ka thënë pejgamberi alayhis salam, ittaqi da'wat al-mazlumi wa in kana kafiran. Nëse frigojë ki kujdes nga doaja e zullumçorit, edhe nëse është pa besimtar. Domethënë, nëse i bëjmë zullum dikujt, doaja e tij na pranohet kundër teje, edhe nëse ai nuk është musliman hiç. Ndërsa në aspekte tjera, domethënë nuk i pranohet. E dyta prej rregullave të duas është me pas sinqeritet. S'ka dyshim se çdo punë që bëhet do të bëhet me sinqeritet. Njeriu nëse nuk ka sinqeritet në punën e tij, në veprën e tij, atëherë ai është e kotë tek Allahu subhanahu wa taala. Pra duhet që të kemi sinqeritet edhe në duan tonë. Mos ta bëjmë duan për shkak të dikujt tjetër apo për shkak prezencës dikujt, vetëm me thonë se valla filoni po i lutet Allahut edhe bën dua shumë. Po çka me pas sinqeritet edhe me qenë kjo dua për hirë të Allahu subhanahu wa taala. Edhe më ju lutë për dëshirat e tua që i ki. Sepse nëse humbë sinceritetin, atëherë kjo është kushti pranimit duas. Dua e jote nuk pranohet. Edhe si që kemi thonë edhe ma herët, që njeri u nëse bën një punë sa për sy faqësi, ditën e gjykimit kur del para Allahu subhanahu wa taala, Allahu i madhruar do t'i thotë shko mere dhe kërkoje shpërblimin për atina
për atë që e ke bërë atë vepër. Domethënë për nëse ka bërë një punë për dikon sa për sy e faqe, për shembull ka pas dikon që okon në prezencën e tij, na kjo ka bërë një punë shkaku i tij, domethënë sa për sy e faqsi, vetëm me thonë se filani valla namazli, filani i devotshëm, filani kështu, atëherë ditën e gjykimit ai ka me kërkuar shpërblim prej tina, edhe ai nuk ka mundësi me shpërbly, sepse ai i cili shpërblen ditën e gjykimit është vetëm Allah subhanahu wa taala. Do të thonë kërkush nuk mund të shpërblyj ditën e gjykimit përpas Allahut subhanahu wa taala. Dhe Allahu thotë shkoni kërkoni shpërblimin prej atina që keni kërkuar, domethënë që e keni bop shkaku i tina atë vepër. Edhe Allahu subhanahu wa taala ka thënë: "Wa ma umiru illa li'abudullaha mukhlisina lahu ad-din." Dhe nuk janë të urdhëruar ata përpas që të adhurojnë Allahun me sinqeritet. E pasi që duaja është prej adhurimit, atëherë do të patjetër me pas sinqeritet në të. E treta prej rregullave të duas është që t'i lutem Allahut subhanahu wa taala me emrat e tij të bukur. Dhe Allahu subhanahu wa taala ka thënë: "Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu bihi fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi." Për Allahun janë emrat e tij të bukur. Lutni ju atina me këto emra. Dhe emrat e Allahut janë 99 siç i dim ne. Mirë po Allahu subhanahu wa taala ka edhe më shumë se 99 emra. Mirë po këta 99 emra ka dashur na i tregu neve. Dhe për këtëne janë domethënë janë shumë siç është El-Melik, El-Kudus, El-Selam, El-Mu'min, El-Muheymin, El-Aziz, El-Jabbar, El-Mutakabbir, Dhul-Jalali wal-Ikram, El-Rahman, El-Rahim, El-Wadud. E kështu me radhë. Pra këto këtë janë emra të Allahut subhanahu wa taala. Kur ti lutem Allahut, ti lutem me këta emra. Pra sepse janë emra të Allahut subhanahu wa taala. Ndërsa kur ti lutem Allahut subhanahu wa taala, të kemi kujdes, më mirë është me përdor fjalën o Allah, më fal mua. O Allah, më furnizo mua dhe zgjero ma rrezikun tim. Dhe të larguhem nga shpreha, o Zot, falë mua, o Zot, shpërblem mua, apo kështu me radhë. Pse? Se fjala Allah është fjalë, është emër i Allahut subhanahu wa taala. Ndërsa Zot është, domethënë për këtim. Dhe ne kemi pa shpesh herë që termin Zot e përdorim në vende të tjera. Zot shtëpie, apo siç e thonë disa njerëz, për shembull, Zoti filana kështu me radhë. Ndërsa Allah nuk thot askush përpos kur thomi fjalën Allah e dim që të thot vetëm për Allahun subhanahu wa taala, krijuesin e gjithësisë. Pra. Edhe të kemi kujdes, domethënë çdo herë ta mësojmë gojën tonë me thonë gjithmonë Allah, dhe jo Zot apo diçka tjetër. Apo Perëndij, siç është e njoftur tek njerëzit apo gjëra të tjera. Por kjo është më mirë me përdor Allah. Pastaj prej rregullave duas është që kur të bëjmë dua me përmend sefte me falendru Allahun edhe me madhru Allahun edhe me lavdru Allahun. Sepse kjo është prej rregullave dua. Pastaj me qu salavat me pejgamberin alayhis salam, pastaj me bë duan. Siç ka thonë pejgamberi sallallahu alayhi wasallam, nëse ndonjëri prej juve bën dua, atëherë le ta falendron Allahun subhanahu wa taala. Le ta lavdron Allahun subhanahu wa taala. Le ta madhron Allahun subhanahu wa taala, pastaj le të çon salavat mbi mua, pastaj le të lutet çka dëshiroj. Kjo është domethënë rregull do që kur të bëjmë do të bëjmë këtë radhitje. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kishte pasur një njerëz i cili ishte fal, edhe kishte thënë salavat mbi pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, atëherë se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i tha lutja Allahut se Allahu do të përgjigjet. Pra nëse i shkojmë sipas këtyre rregullave, dihet që duaja jon ka më qenë që Allahu po më përgjigj asaj duaje. Pastaj gjithashtu pejgamberi sallallahu alejhi vesalam ka thon kullu du'ain mahjubun hatta tusalli ala an-nabi sallallahu alejhi vesalam. Pra çdo dua ka pengesë mes thirrësit lutësit edhe tek Allahu subhanahu teala. Përderisa nuk çon salavat mbi pejgamberin sallallahu alejhi vesalam. Pra çdo dua kur të bëjmë dua është mirë, domethënë me fillu sefte, me falendëru Allahun subhanahu teala. Allahumma lakal hamd lakal mulk e kështu me radhë, pastaj çon salavat mbi pejgamberin sallallahu alejhi wasallam, edhe fillon me ju lut Allahu subhanahu teala për atë çka ki dëshirë ti. Normal ju lutesh për ato gjëra që janë i percepton mendja e njeriu, o Allah më shpërblim në xhenet, o Allah më fal mëkatet e mua, o Allah më zgjero rrezikun mua, o Allah më largo belot mua, e kështu me radhë. Kjo është domethënë e njoftën, edhe kjo duhet me ditë, duhet me e praktiku muslimani, domethënë me i lutë Allah subhanahu wa taala, mas shumë të që i lutët si që ka qenë istikfari pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që gjdo me gjlesë
ai mbi 70 herë ka thonë estagfirullahu e tubi lej. Dërsa në ka ndonë në ditë mbi 100 herë. Mbi 100 herë ka thonë estagfirullahu e tubi lej. Edhepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dihet që gjunohet e tina kanë qenë të falëmra, të kalumet edhe tashmet. Mirë po prapë se prapë, ka pas shef me konë prej dëvëqme, edhe vazhdimisht e ka vazhdu me thonë estagfirullahu alaihi wasallam. E kush jemi ne që ndodh kemi mangësi në këtë aspekt. Do të thonë nuk ndodh që na shtan ditë sto me as 20 herë astaghfirullah wa tub ilay. Allahu na fal. Pastaj prej rregullave doas gjithashtu është me u drejtu ka kibla. Siç edhe kjo është sunet siç ka vepru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në luftën e Bedrit, që transmeton Omeri radhiyallahu anhu thot kur ka qenë kur shkum në Bedër dhe i pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pa besimtarët ishin mbi 1000, ndërsa muslimant ishin dikun 314 vet, atëhera shka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u kthy ka kibla, i ngriti durt edhe filloi me jelut Allahu subhanahu wa taala. Pra kjo tregon që është kthy ka kibla sepse është më mirë se të kthehemi nga kibla. Gjithashtu tregon edhe i ngriti durt, sepse një përreva dos është që me ingrit durt. Me ingrit durt, vilëm edhe si që ka thonë Shekhu Thejmini, është ma mirë me i bashku durt. Mirë pa nëse ingrit në këtë formë, së prishpun. Me rëndësi është me ingrit durt, sepse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, Allah është i mirë dhe e do të mirën. Dhe është i tërshëm që kur një robi tina ingrit durt dhe i lutë të tina, me a këthy durt thotë, me këthy durt bashkë. Pra nëse ingrit durt, edhe i lutësh Allahu subhanahu wa taala, dihet që Allahu subhanahu wa taala ka më të përgjigjë lutjes tonë. Pastaj përmendëm hadithin inna rabbakum tabaraka wa taala selam hayyun karimun yastahi min abdihi. Ska dyshim se Allahu është i turpshëm dhe bujar, edhe ka turp nga robi i tina, qysh i dha rafa yadayhi ilayhi. Atëherë kur i ngrit ai dy duart e tina për me bëu dua tek ai an yaraduhuma sifran, që t'i kthen ai duar bash. Pra kjo është një argument shumë i fortë që nëse bëjmë dua t'i ngritim duart, po gjithashtu e dim se Allahu nuk ka më ndaj kthy këtë dua. Nuk ka më ndaj kthy këtë dua, po ka më ndaj pranu këtë dua. Edhe inshallah do ta cekim edhe pse se çysh mund të pranu duaja apo çysh jo. Pastaj për rregulla e duas është që kur ti lutem Allahu subhanahu wa taala t'jemi të bindur. T'jemi të bindur që Allahu ka më përgjigj duas tonë. Jo valla, ti lutem Allahu subhanahu wa taala ndosh të përgjigj, ndosh mos të përgjigj. Jo. Duhet me qenë i bindur që Allahu ka më përgjigj sa i lutjes tonë. Siç ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Ud'u rabbakum wa antum muqinun bil ijabe." Lutni Zotin tuaj dhe ju jeni të bindur se Allahu ka më përgjigj duas juve. Domethënë kjo është me qenë i bindur se vërtet Allahu subhanahu wa taala ka më të përgjigjë këtë dua. Sepse Allahu subhanahu wa taala nuk e pranon duan prej një zemre e cila ka pakujdesi ndaj duas, pakujdesi ndaj duas sajna. Pra do të kur të bëjmë dua, të jemi prezenc në duan tonë. Jo që ne të thonë estagfirullah alazim, ndërsa ne mend fikim këtë tjera ka. Apo të kërkojmë falje prej Zotit, apo të lutëm Allah subhanahu wa taala për diçka, ndërsa e kemi mend diçka tjetër. Apo nuk jemi në prezencë në tonë. Pastaj prej rregullave duas është që të bëjmë sa më shpesh dua, si për ahiret, si për këtë dynjë. Dhe mos nxitohemi me thonë vallahi unë i kum lut Allah subhanahu wa taala, mirë po Allah s'më përgjigjet mua. Sepse kjo është që vërtet Allah nuk i përgjigjet kësaj duaje nëse ti nxiton duan tonë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Yustajabu li 'abdin man ma lam yad'u bi ithbin aw qati'ati rahm." Allah i përgjigjet lutjes së një robi përderisa ai nuk i lutet për ndonjë mëkat. Përderisa ai nuk lutet për ndonjë mëkat, Allah i përgjigjet. Domethënë, këtë rast nëse i lutesh që me bo zina, Allah në arrujt, i lutesh Zotit, Allah nuk të përgjigjë në këtë doa. Po gjithashtu, nëse lutesh me u hidhru me dikon prej antarëve të familjes, me ndërprej lidhjet farefisnore, Allah nuk i përgjigjë. Po gjithashtu,
ma lem yastajil, edhe nuk, nëse nuk nxiton në lutjen e tina. Atëherë shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam e kanë pyetur pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, ka thonë: "O mal istijal, dhe çka është me nxituar ndo?" Atëherë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë: "Qad da'awtu wa qad da'awtu wa lam yustajab li." Thot, i kum lutë Allahot, i kum lutë Allahot, mirë po nuk mu ka përgjigjë Allah në duan tina. Dhe vërtet, Allah subhanahu taala kësoj duan nuk i përgjigjet. Pra nëse ti, thu, i lutësh Allah subhanahu taala, edhe gjithmonë, tani, shka thu, vallaj, unë i kum lutë, po Allah nuk mu ka përgjigjë, dije që vërtet, Allah nuk kam ju përgjigjë duan së tonde. Pastaj për regull of duan gjithashtu është, me qenë i vendosën ta. Edhe mësë me thonë, o Allah fal mi gjinohet nëse dënë ti. Po Allah fal mi gjinohet, insha Allah. Sepse kjo është ndalume, si që në kam su pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka thënë, la yakulen në ehadukum, Allahu maghfir li in shi'et. Mësë thot asë kush për juve, o Allah fal mi gjinohet nëse dënë. Se, apo Allahu marham ni in shi'et. Apo mshiro mua nëse dënë ti. Pra Allah subhanahu wa taala nuk e pranon apo nuk është prej rregullave dos nuk është mirë me thon këtë fjalë. O Allah fal me xhenat inshallah. O Allah shpërblem me xhenat inshallah. O Allah ma zgjeno rrezikun inshallah. O Allah ma largo këtë bela inshallah. Nuk ban me thon kështu. Po gjithmonë me thon o Allah ma largo belan mi largo belat mu o Allah shpërblem me xhenat. Edhe ti duke qenë i bindur se Allahu komi u përgjigj kësaj lutje. Duke qenë i bindur, si që ta më herët, edhe me qenë i bindur në gjatë lutjes tonë. Pastaj për rregullat doas, gjithashtu është, me ju lutë Allah subhanahu taala, dhe kur të lutem, me përmend një fjali tri hera. Me përmend tri hera. Për shembull, Allah më këfir li, Allah më këfir li, Allah më këfir li. Allah falë mu, Allah falë mu, Allah falë mu. Apo Allah me shpërblim me xhenet, o Allah me shpërblim me xhenet, o Allah me shpërblim me xhenet. Sepse kjo është udhëzimi i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam luftën e Bedrit, çysh është lutë Allahu subhanahu taala, Allahumma anjiz ma wa'adtani, Allahumma anjiz ma wa'adtani, Allahumma anjiz ma wa'adtani. Tri herë ka përmend. Tri herë ka lutë Allahut, o Allah, zbatoj atë që më ke premtuar. Domethën me kur fitore luftën e Bedrit. Sepse ka qenë lufta e parë mes muslimanëve dhe pabesimtarëve. Dhe në këtë luftë, nëse muslimanët kishin dështu, ndoshta nuk kishte pasur më musliman pas kësaj lufte. Mirë, po ka dashur Allahu që në këtë luftë muslimanët kanë fituar, edhe prej kjo do të thonë ka qenë lufta e parë që është kon mes të vërtetës dhe të pavërtetës, edhe muslimanët jemi ku jemi në ditët e sodit. Do të thonë sa shumë numri i muslimanëve është deri tash. Pra, pejgamberi sa më 3 herë u ka lutë. Edhe na çdo herë kur lutëm Allahu subhanahu wa taala për një punë, lutëm ka 3 herë. Për një çështje, të lutem 4 herë. Kjo është, domethënë, suneti pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Gjithashtu në luftën apo në Mekë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, sa ka qenë, gjatë torturave që janë bërë atina, atëherë, siç është rasti që Ebu Xhelli dhe Ubej ibn Khalaf kanë shkuar te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe kanë hedhë zorr përmi trupin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, në qafën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe kanë maltretuar si çdo herë, atëherë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i kanë ngritur dorë dhe ka thonë: Allahumma alejke bi Quraysh, Allahumma alejke bi Quraysh, Allahumma alejke bi Quraysh, edhe kanë ngrit zonin. Edhe kur e kanë dëgjuar këta pabesimtarët, janë frigu. Pse? Domethënë, janë frigu se mos pejzen vërtet ndonjë bela prej Allahut subhanahu taala dhe pranohet pejgamberit alayhis salam doja në ato momente. Pra kjo është suneti pejgamberit alayhis salam që ti përsëritim 4 hera duat tona. Gjithashtu, edhe kjo është më e rëndësi. Një prej rregullave doas është me pas ushqimin ton, edhe pijen tonë, edhe veshën tonë halal. Ç'kjo është më e rëndësi. Nëse nuk e ke halal, dije që doja jote nuk pranohet. Nëse për shembull palltën tonë apo pantollonën tonë apo veshën tonë apo ushqimin ton nuk e ke më parë halal, dije që doja jote nuk pranohet. Sepse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam shumë mirë na ka mësuar. Edhe ka thonë kështu: Ja eyuhan nas, inna Allahe tajibun la jakbelu illa tajibe. Allahu është i mirë dhe nuk e pranon për pas të mirën. Inna Allahe emerën mu'minin bima emerën mërselin. Allahu i ka urdhru besimtarët me atë shka i ka urdhru edhe pejgamberët. Dhe fekal dhe ka thonë, Ja eyuhan rusulu, kulu min tajibati, wa amelu salihan, inni bima ta amelune,
Alim, o ju të dërguar, hani dhe pini, do më thonë usheni dhe bëni veprat mira, sepse unë e di atë që ju e veprani. Po gjithashtu ka thonë më kalë, ja ju halledhine amenu, kullu min tajibatin, ma rëzaknakum. O ju të cilët keni besuar, hani dhe pini, nga atë ne që ju kemi furnizuar. Pastaj, e ka përmend rastin e një njeriu, i cili është në udhtim. Është i raskapitur, dhe shihen shenjat e udhtimit, sepse çdo udhtim ka raskapitje, ka lodhjen të, edhe ka maltretime. Thot shihet edhe gjithashtu doja e udhëtarit pranohet. Edhe thot, ai i raskapitur edhe i ngret durt edhe i lutet Allahut subhanahu teala. Mirë po thot ushqimin e ka haram. Mat'amuhu haram, wa mashrabuhu haram. Walibasu haram, wa gudhija bil haram, fa anna yustajabu lahu. E ka ushqimin haram, e ka pijen haram, e është ushqy, do më thonë, përgjësi me haram, e ka veshën me haram, si i pranohet këti duaja. Pra kjo është me mërënsi shumë se nëse kinë trupin të një tesh, cilën e ke fitu në njërë jo të lejume, Allah në arrujnë e ke fitu me haram, ke fitu për mes drogës, apo e ke vjedh, apo e ke fitu me dishka që është ndalume, dije që duaja o të s'kam pranu. Për këtë arsye du të më posë kujdesë se shpesh njerëzit i lutën Allah subhanahu wa taala, edhe thotë, valla një i kumë lutë Allah subhanahu wa taala, mirë për teshët e tina nështë e ko haram, ushqimin e tina e ko haram, është i zhytër të e këtën harame, qysh më të pranu në Allah subhanahu wa taala do. Pastaj, prej regullav doaz gjithashtu është, me e, mësë me ngritë zonin, po me thonë doan në heshtje, sepse kjo është kulminacioni i sinceritetit, në momentin që ti e thunë heshtje, edhe nuk e ngritë zonin, nuk në dëgjojnë tjertë, atëhera në këtë aspektit të regon sinceritetin që kinë daj Allah subhanahu wa taala, dëshiron që vetëm Allah subhanahu wa taala të dëgjojnë lutin tone, edhe nuk e bën atë punë për më në dëgju tjertë. Edhe Allah subhanahu wa taala në ka thonë, udu rabbekum të darruan wa khufje, lutë një zotit tënë, t'ju, dhe më thonë, me përkujdesjet veçan, dhe më thonë, gjatë lutës sojna, po gjithashtu edhe me nheshtje. Dhe më thonë, për ullër dhe nheshtje. Po gjithashtu, Allah subhanahu wa taala e ka lavdru Zekerion, a.s. Edhe ka konsideru prej robëve të mirë, edhe pejgamberëve të mirë, pasi ka thonë, idhna dhe robëhu një dhe në khafia. Atëherë kër ju lutë Allahut subhanahu wa ta'ala me një lutje në heshtje në veti. Pra kjo gjithashtu është regull e gjatë doas tonë. Pastaj në fund do të cekim dobija e njëriut i cili bëndo. Allahu subhanahu wa ta'ala nëse një njëri bëndo, ko nuk kom ja largu nga njënën për këtyre tri mundësive. Ose Allahu subhanahu wa ta'ala kom ja pranu doa në tina, dhe më thonë nëse i ka përmbajt këtë në farë regullat që i cekëm, atëhera, ose Allah subhanahu wa taala kam ju përgjigj lutjes tina, për atë dëshirin që e ka bo në qatë lutje, kam ju përgjigj në këtë botë. Ose qka, kam e Allah subhanahu wa taala janë ngret, ja largon një belo, apo ja shton një dhunti tjetër, dhe është si rezultat i kësoj doos që e ka bo më herët, ose e treta, ja len Allah subhanahu wa ta'ala ditën e gjykimit me shpërblim për doan që e ka bën. Pra gjithmonë të jemi të bindur se Allah subhanahu wa ta'ala njënën prej këtyre tri gjonave komo ta zbatu, ose komo të përgjigj lutjes tonë në këtë botë dhe e ki shpërblimin se tu ka përgjigj në këtë botë, ose komo ta largu nëj belo, apo komo ta shtu nëj dhunti, edhe Allah subhanahu wa ta'ala dhe më thonë masë ta ka largu atë belo, apo ta ka shtu atë dhunti, atëhera e ke morë shpërblimin prapë se prapë në këtë botë, ose komelon për ditën e gjykimit dhe s'ka dëshim se si cilin nga ne ka nevoj që ditën e gjykimit me pos se vafë me sa ma shumë, apo? Për arsye se e dim të regimin, apo e dim surën e Al-Araf, banorët e Arafit ku veprat e tyre i kanë njëta, si të këshijat edhe të mirat, edhe ata nuk i kanë qasht njëjta vepra, do më thonë, barabarta, sa që nuk janë asë për banorëve gjenetit, po asë për banorëve gjenetit. Edhe tonë kohën,
Shikojnë ka banorët e gjenetit, të thojnë, o Allah, na mundëso që t'hinë në gjenet. Shikojnë ka banorët e zjarët, thojnë, o Allah, na largënë nga zjarë gjenem. Edhe prapë se prapë këta, elhamdullat, janë prej banorëve gjenetit. Mirë po ka me qenë një ku në qëtë vend, që mirë po para shikojnë me pas një sevop ma shumë, një sevop ma të mirë, ka e mira, këshim më konë për banorëve gjenetit. E njeri ditë e gjykimit ka mas shumë të nevoj për se vapë, apo. Ndodhë që nështa je për atyre që i ki barabar. Ndodhë nështa që i ki veprat e këshia pak ma shumë se të mirat. Allah e naruj. E lusim Allah subhanahu wa taala na bëjmë për atyre që bëjmë putpira dhe e lusim Allah subhanahu wa taala na bëjmë për atyre që doat i kanë në regull dhe kur ti lutën Allah, Allah ju përgjigjët në doat së tëne, por gjithashtu e lusim Allah subhanahu wa taala na pranoj gjithë doat tona në këtë botë edhe për në botën tjetër. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum innahu huwa ghafurur rahim. Nëse keni ndonjë pyetje, bani më pyetje.